ju solët hirin e mamit me vete? Po, me kam si hirin e mamas me vete, me certifikatër, me gjithë dokumentacionin e duhur, do dhe do të bëjmë një ceremoni të dhjë. Ku e donë të të ashpërndanit hirin, mamaja? Mamaja nuk e donë të të ashpërndante, donë të të avinte me babanë po tha, nuk duaj që të më, you një know, nuk duaj që të qoni trupin, duaj vetëm, you një know, të më qoni atje, diçka të vogël, you një know. në, se, so, tha, shë, okay, mama, ja shpjegova, ja të regova me video në Youtube, dhe tha, ah, oh, ma mirë kështu, tha, se, në, ne imi ortodox, edhe po të aletëzosh në liber, thonë, gjarëpër i parë që të vjen të vizitonë, kur të futin edhe. Edhe mama ime kishtë të merë nga gjarëpërin, thoshtë, dhe, të më hanë krimë e gjarëpërin, jo, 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 ma mirë kështu. <laughs> Ishin, you know, opinionet e njerëzve të ndryshëm, sa. So. <laughs> <laughs> Kishim shumë kohë sepse mamaja u paralizua dhe uh, ishte një mdjet vjetë uh, e kisha në një real, qëndër rehabilitimi që ishte 2 minuta nga shpia ime. Edhe në mgjesë unë zgjohesha Parë se të zjoshin fëmija, shkoja pia kafen me atë. Pasaj shkoja në shtëpi, qoja fëmijët në shkollë, shkoja haj, me keshu që aje shkoja hanu i mëngjesin bashkë, se se donë të trahana që do mëngjes. Ose në gjithë që aje shkon të mëndja saj. Edhe hanu dhe trahana në bashkë, dhe unë pasaj shkoja në punë, sepse kisha biznesin tim, kjo ishte fevër, dhe më thënë që më dimonte, nuk kisha orarë. Dhe gjatë saj kohë, unë meresha me apartamentet e, e li, dhe thënë, me menagjimin e apartamenteve, dhe dhe thënë, duke më marrë me 2-3 bizneset të ndryshme, jeta bizi, por si e gjitha kohën. <laughs> e gjitha kohën të i përbalojat e gjitha. Për gjitha. Tani e në një moment tjetër të jetës, në pa. një moment që shikon, se në njërë themi është gjusma tjetër e jetës, po më poletëzoja për Robert Murdoch, që thoshte po martohë e me gruane pest, me po prest, thoshte të jetoj gjusëmë tjetër tjetës me të. A ishtë në të dy vjeqë. Oh, nuk gëtë fërë që do njerë gjusëma jetës, është varet ku do ti ta quash. Ku ta quash, po. Unë tani, nga New Jersey, le viza në Florida dhe ajo ishte ëndra ime, që të punoja dhe 25 vjeqë dhe të punoja dhe të kurseja dhe të investoja. Kjo është një tjetër që, dhe më thënë, një këshill për shqiptarët edhe kur kurseni 500 dolar dhe kur kurseni 1.000 dolar, vërini në stock market, vërini në investim, sepse shqiptarët kanë frikë. Ja, në diegur në në të shtata, në diegur piramidat, që aty shqiptarët i ka yrë frika madhe. Po, por për shumë, shumë, nuk besojnë asë një, por qëfar është për shumë? Në që ti i fut leket në një CD në bank, unë kam punuar dhe në bank, kam për punë të ndryshme në Amerikë dhe kam e, shumë një huri, Unë nuk jam, nuk po ju jap, nuk po bëj commercial, nuk, nuk, do, nuk doa që të bëj reklama, sepse unë nuk jam profesionalistet të flasë, por unë po them qëfar kam bërë vetë, që kam arritur sot të, të jem në Florida dhe të shioj një jetë që nuk kam nevoj të shqyem në punë, si që bëjnë shqiptarë 3-4 punë. Duhet të punojmë me zgjuarësi, jo me work hard, work smart, not hard. Dhe me thënë, kjo është në përnosh me mëndje, jo me... Jo me kra. Kra. Edhe me kra, në fillim dhe përnosh me kra. Jo, dhe, dhe, dhe me thënë, jo me kra, po jo me... Jo fort, jo shumë. Më mirë përnosh gjuar, se sa shumë. Për shumë, me, disa investimet të vogla, për shumë, që ti fillon në fillim, uh, janë uh, government bonds, për shumë, që quenë Ameri. Government bonds, qëfar bëjmë bankat? Na i marin lekët neve, i vënë në CD, dhe ato, ato lekët tona, i, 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 ne i vëm lekët në CD, marim 0,1% ose 1%, banka i merë nga këtu dhe i vënë në government bonds, që kanë një garanci, sepse ato janë të garantuar nga shteti. Nuk i garanton banka, por edhe ajo FDIC që shikojnë shqiptarë që thonë, jo, po i kemi të garantuara. Po ta letëzosh ato, ato gërmat e vogla, ato thonë, pagimi do bëtë për 99 vjetë. Do më thënë, asë i gjë nuk është e kërën të ur. të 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 Jo, të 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 Nuk flasim keqë për banka. <laughs> jo, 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 nuk flasim keqë për banka, po po them do me thënë, në qovë se ti kurse letë një familje kursen 5 ose një mi 300 dolar vëri në stock market. Do me thënë në Shqipëri bonothesari. Let... Bonothesari, po, <shë> bono në Shqipëri. Ndërsa në Amerikë... Mërini... E kuptoj, mungon edukata, këtu mungon edukata e bankës, tani kanë filluar kartat bankare, e tjera mungon kjo loj edukate. So, është fondacioni, fondacioni, me... fondacioni im në përmjet anës, ne po mundohemi të edukojmë komunitetin shqiptarë në Florida, duke bërë këto organizimet bashkë me anën. Unë ndimoj un, anën, sepse kam shumë pun me fondacionin tim, dhe anën, në përmjet anës, Ajo ndimon edhe me ka dhe të tjerë donator të tjerë. Oh. <laughs> që lo ndima e jepni? Unë jap lek. Lekët që sjelin, për shumë që që organizojnë këto mbledhjet dhe, dhe sjelin për shumë speakers, njërës që flasim për morgicet, njërës për kredit, njërës Interesant. që flasim... A të më dhe një edukoni komunitetin? Komunitetin. Asma këtë bëjmë ne në, në përmjet fondacioneve të mija. Dere, që të shpegoj e me njërës, unë nuk e dija këtë gjë. Ju, ftoni dikë, i cili edukon komunitetin, shqiptarë. Unë un e, un e kam për Amerikanë dhe Polakët, A. por edhe shqip, Shqiptarët i kam futur tani, sepse janë pjesë bon, një investim. Emigrantët. emigrantët. Ushtë do qofshin, nuk është bon, e katalime. Jo, jo, bon. jo, jo. Dhe, emigrantët, ju mundoni që ti të regoni të qka për banka, të qka për edukime për për dishmërin. Për dishmërin. Si ose për shëmë, fondacioni, fondacioni është krijuar, një nga fondacionit e mi është krijuar në 88-ën, kur unë nuk isha asë në Amerikë, dhe baza ishte e Michael J. Kaslaski Foundation, ishte që të ndimon të emigrant me përgjën, po, me ardhi nga Polanda, nga Polonia, mm -hmm. të shkoni në shkollë për avokat dhe doktor. Uh, qëfar kem parë unë, do më thënë dhe qëfar më fliste Elini gjatë kohës që ne punonim bashk më thoshte që polakët vinë në Amerikë dhe bëhen ndërtusa. As njëri nuk po bëhet avokat edhe doktor. Neve kemi nevoj sepse zdo, njëri shdo familje ka nevoj për një avokat Asa edhe unë pra edhe ajo, do më unë... Asaj bukur, do më thënë ata vinë, bëhen dërtus, nërko që ti duhet të investosh këtu që ata të bëhen avokatë dhe, avokat dhe doktorë, doktor. se kemi nevoj. Shum. Kemi nevoj, sepse shdo njëri ka nevoj për një avokatë dhe për një doktorë. Thotë, shkojmë në përspitalet dhe nuk asë një polakë thot doktor. Mërzitem shumë, thosht në mua, duhet të ketë polak doktorat avokat, po mirë të shumë të djemë të një kuja këta polakët. Dhe kjo ishte, dhe më thënë që unë, ajo më, më bëri mua më, më futi më shumë, duke, duke kërkuar, dhe më thënë për komunitetin polakë, ku ishën universitetet afer dhe uh, gja, shkonim ke kisha polake dhe bënim flisnim atje që thoshim ku shka nevojtë është të, që në qofëse nuk keni lek, fondacion një ka lek të ju paguaj për shkollën, vetëm do më thënë duan të bëhen duan të bëhen avokat, duan të bëhen doktora Asa interesant, më thënë ky është fondacion i saj, i kësaj zonje dhe ju tani jeni drejtoni këtë fondacion Sepse ajo vdicë në 97-ën A, tere. A, okay, e kuptoj, ajo... A, në falë në 2017. Jo, në 2017. Në oke, se në 2017 shtatë në një. Në oke, që ka të një. Ska gjë, gjithë këto vite në amë bërë lëmë. <laughs> <laughs> në e lëmë shemi. Në 2017 në ndrojët. Dhe fundacionet? Dhe fondacionet mi lëmë mua dhe fëmi të mi. Ne tani jemi, unë jam ekzekutor direkt dhe trasti, dhe një fundacion e kam me djalin ko trasti, dhe një fundacion e kam me vajzen ko trasti. Dhe unë si ekzekutore që bëjë si menagjere e këti fondacionit mere me investimin, i vë leket në, në stock market të ndryshme, mm ha -hmm. bizneset ndryshme që të ndryshme që, që baza e fondacionit të mosullet. Për shumë, kër e mora unë në fondacionit në 2017, fondacionit ishte ke 36 milion dolar, tani e kam, e kam gritur të 22 milion dolar, sepse duke bërë investimet edura. dhe edura. Mm -hmm. Dhe në Amerikë, kër ke praj, eh, pro, eh, fondacion privat, Uhum. që quet pa përfitim, uh, unë jam e detyruar që shdo vit të, dë, të bëj dhurat uh, dy, uh, 5% të fondacionit, që është 2 milion. Dhe në, në... 20 vite që kam punuar me Elinin, kemi dhënë shumë spitaleve të ndryshme, blemë uh, makinerirat moderne, uh, silim uh, student që janë shumë të zgjuar nga gjithë bota dhe i sielim dhe i bashkoj me grupet të ndryshme doktorës që uh, kanë bërë shpiket të ndryshme për si ta uh, kjurim kancerin, si ta shërojmë, ta, ta ah, kurojmë dhe e lini gjithmonë thoshte një jemi humaneti jemi shumë të zgjuar pse ne duhet vuaj me kancer sepse ajo gjithmonë thoshte që kanceri është biznes, Ne duhet të ndërpresim. edhe A të thoshte, a të thote Facebook, nga Facebooku i dhe onërë Facebooka, i thot një të një të një, një pse neve nuk e kemi kurën for kancerin, por duhet i shikojmë ta njërës të vuajnë. Dhe kur ajo usmur smur vetë, me kancer në mushkri, Ajo më thashtë, më thoshtë dhe mua, do bështë të pa mundurën, do, do, do të lutem, do më thënë, vazhdo fjallën time, ndimo doktorët, ndimo se pse asë njështë do të vuaj si vuaj ja, unë. Ajo së mund nga jo që, që do të ka, qente, ka të tjenë qënë Nga po, jo vdiq. Nga jo vdiq. A Jovdich dh vjeqe dhe kishte një jetë mrekulushme, a ishte shumë biznesmene e sukseshme dhe një filantropiste e mrekulushme. Unë jam mund them 1% përqinda asaj sot, por prapë në djemë krenare sepse ku ka maritur dhe sa njërës, sa zemra, sa njërës pondimoj dhe sa falenderime marë nga të gjithë ta njërës që do më thënë kanë pasur jo përfitim nga, nga fundacioni im. Po ndërkohë tani ka ndryshuar pak fundacioni nga t'i kur ishte i, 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 tek Polakët, si me më shumë i drejtuar, tani ka shkuar pak nga shqiptarët? apo nuk... Ka shkuar pak nga shqiptarët. Nuk se... mund të levizë shumë, sepse... Jo, to, dhe me thënë, ajo baza e fondacionit ishte në qofë se ti nuk gjenë student me, me origin polake, mm -hmm. atëre do japim këtë tjere, sepse unë duhet a japa të lejkon, por nuk është vete për skolarshipe, është dhe për studime. Për shumë, dhe, me Ana Kohen, në nëthe Te, me luftën e Kosovës. Po, në thetetën. Në thetetën, uh, kujtim Latifi është një nga këta doktor që Ana me Ejeda, me po, Albin. Po, e di historinë e kujtim të Latifi, e jarëzakonshme. Po, so po. Ana ndimovi kujtimin, jo direktli, indirectly, të vinte. Që po, foli pas taj, më duke të ai foli nga një kuriste Covid i foli, nga një spitali. Nga spitali, po. Po, po, po. So, tani unë doktor Covid-i dhe, dhe uh, his team, grupit të ti të, të studius, gjdo <laughs> vit i, i, i duroj 20.000 dolarë që të, të ndimoj me, me researchet e ti, që të shikoj me studimet e ti që ka nevoj. Do so, me thënë, në tani janë duke në të gjuar, jo në janë, për po janë duke në të gjuar njërës që punojnë në shtetë e bashkërët e Amerikës shqiptarë, që janë aty mjek, ka shumë shqiptarë. Po, fatë, që ajo nuk i gjenë të zonja polakët, shqiptarët i gjenë. <laughs> <Nuk të ploha. laughs> po, shqiptarë, e ne gjenë njëri tjetërin, ne dhe bëjmë një qikë më shumë për njëri tjetërin. Polakët njër. janë pak më të fëtotë se ne, nuk janë ka që shumë që të bëjmë, të ndimojmë, bo tezës, gocës, halës, quni gjajës, <laughs> <laughs> Kur fillova unë punë në bank, tek uh, HSBC Bank, Filova edhe ishte një shqiptare vetëm ati që më morin mua në punë. Dhe në basë me ishte një dyse të ca shqiptare. Edhe kësi oja më morin, më fot i foti tha, po ku i gjeti gjitha shqiptare me ku do që vete gjitha të qufa të bukura në banke, po i thashtë në punëtore i ketë, të bukura i ke, po shota i thashtë baj në punë. E dhe sot jam mik me atë me Karlo Soton, he is amazing, you know, po gjithë mund më mërë po, ku i gjeti gjitha shqiptare, mua i tha, po të <laughs> gjithë dhe mërë në punë. <laughs> <Në> pun. <laughs> Je, yeah, më thoshte çupa, më sh bënte shaka. Moj mami kur do heqesh atë numrin në telefonin nga aeroporti se më duket çdo shqiptar që vjen e ka atë numrin atje, merr fotin në telefon. Është vërtet ë? E kisha emrin si përkthyes. <laughs> <laughs> emrin e kisha si përkthyes e sa ko, po jo se e kisha të thosha gjithë shtat të vinin në shtëpi. Ja. <laughs> <Yeah. laughs> dhe u kshu se vërtet. <laughs> Jo, ja, jo, ja, tani kam një në Florida dhe jam ashtu një qik dhana, më thotë, foti, foti, thash, ana, unë e quaj vitën tani që kam dalë në pension, sepse kjo punë është është kënajsi, dhe kur punon, bëndi kur punon për një gjë që ti e dashuron, nuk të quet punë. Edhe nuk e ndjej që jam në punë, me gjithë se punoj shumë, por e ndjej se kjo jam unë sepse vidhe nga një familje që babaj gjithmonë dimonte, gjithmonë ishte, shpian kanë që gjithmonë e hapur, jino, nuk kemi, asë së mbaj më njërë, kemi ngë në, në darkë vetëm ne të katër, gjithmonë kishim kushërinje, një shokë brashkë, edhe si duket është naturale, jino, ishte ëndra ime të ndimoja njerëzit. Po, ama tani e tonë vetëm, kur fëmijet janë punë tyre, të Tani vetëm... Po, vetëm jetoj, po prapë, dy të në ditë flasë, edhe kam i që shok, jo në plotë, do më thë nuk është se e ndi... Nuk... Unë e kam shtëpin ti me vetëm, që nuk më bënë rëmu njëri. <laughs> Por, jam gjith... gjithmonë me njërës, gjithmonë me miqe dhe me shokë, e organizuar, you know, ja, nuk në vetëm. <laughs> Unë po shikoja të video, më duke që po knaqë është në ujë, më duke të ishte i dashuri, <laughs> në, që kishe ka që shumë knajësi, dhe po shikoja me... Me mesili. Po, si lumë ti, thash që po kënaqesh, Qesh, unë dërko jam duke punuar, duke punuar, sepse nuk e jam bërë këtë regullin e artë të ndin, i vesto në 5 djetë, e basaj mos puno më. Këshu që po të... Po të shikoj me zilim, duket në... Se ti, ma jemi ishe, ti e tiju? Jo, unë një jetojmë, ne jetojmë në Sarasota, unë jetojmë në Sarasota, jetojmë në Saint Pete, dhe jemi njoftur para dy vjetëve, filluam si shoqëri në fillin fare, se kur lëviz në një vënd të ke nevoj, Dhe aje është shumë, shumë i këndë si natyrë, aje është latin, edhe latinë si natyrë duan të kërcejnë, të dalin, aje punon Monday to Friday ka biznesin e ti, edhe të no weekend e jemi somewhere duke kërcyrë, duke kënduar, duke umbledhë me shëqëri, so uh, më ka s'jellur lumë të ri dhe gjithmonë më pysin shëqët, që të bësh me këtë, mojë thash, unë isha në 34 vjetë e martuar, jo, jo, thash, <laughs> Unë këte kam një mikë të mirë që i kemi premtuar njëri tjetër. Do jenë... do për... Po pra se shqiptarët, unë davë, martove, që do bësh? Po, jo, jo, ja, thash, prit njërë, thash. Unë vetëm po bëj jetën time, po i kemi premtuar njëri tjetër që përsa ko të bëj njëri tjetër, të japim falim busqeshe njëri tjetër dhe të jemi të lumtur, tërdo jemi bashkë. Po filloj gërëvër, gërëvër, nuk ja sepse unë jetoj për fmitë e mi. Fmitë e mi janë uh, idol, fmitë e mi janë gjdo gjënë jetë. Dhe lumë tërria atyre është lumëturia ime. Por është mirë të kesh një shok edhe kur e ke dhe shumë të mirë e të bukur e këshu ju në shaka gjithë, pëse jo? <laughs> Unë vjetë bleva për ditlinjen time, i bleva vetës time një motoskaf, që ullë deri në 14 veta, edhe gjithmonë e marim zakonisht të shtunave, është dita që e kaloj me motoskaf edhe të djelen shkojmë gjiro me motora, sepse a i ka motor dhe për ditlinin ati më blevi mua një motor. Se edhe a i bëri 50 vjetë tani në Mars, edhe unë i bëj në gusht, dhe më tha mua dhe gjotha, ne ty të duhet motor jo, tha se ti e shqiptare, tha, ti e gjithë energjitha, ti nuk kontrolojsh, tha, ti ke motorin të bësh të duash, më tha mua, se unë i them shpejt, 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 jo më thotë mua se nuk shkoj shpejt. <laughs> ti e shqiptare, ke qartë dhe të... <laughs> ja, dhe këshu një kam dhe unë tani motorin tim, so... <laughs> një nga këto me dyrota për para, you know, nuk e dje e ke par spiders, you know? Po, e pash, nuk e kuptoj, <laughs> se nuk është <laughs> Pas, e marrë veshu. e kjo është. E kua uj, po nuk e kuptoj, dhe një qita yeah. që farë bëhet në uj. Ndërsa, mot motoskafi ishte ëndra i me të kisha motoskafi në tim, dhe tani i mora edhe atë captain license. I mora ja. qështë atë ëndrës, tani ishe uh -huh. për ditë lindje. Për ditë lindje. Tani, si vazhdo një Apo të vej të vej? të veku të vejt, ani unë i kam thënë fëmive, një dhjetë vjetë më lini rahat, ma dhjetë vjetë do juris fëmijet, ku të jeni, në kinë, apo japoni, në ku të doni, unë në zorë preso bëjmë të bëjmë gjyshe. <tohy> Po, 10 vjetë me lini të ashtë joj. Ja, 10 vjetë me se dhe të vajza është 20, 30, 28, 30, ju you në know, aty shumë mirë, djali është 28 edhe i 38, sepse të gjithmoni kam thënë, ngrini vetën e juaj, ju nga ana edukimit, nga ana financiar, sepse martesa është shumë e vështirë.